parë ndodh atje parë jo në këndvështrimin politik, por atë të vëzhguesve të pavarur. Ne do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këtë momente. Dragana Kurti më bashkohet si vëzhguese e qendresës qytetare. Dragana, ju përshëndes. Ju keni qenë personalisht në secilën prej atyre qendrave të votimit, sikurse zoti Dule ju referua gjysma e kabinetit qeveritar është i përqendruar sot në Imar. Keni pasur rastin të shihni ministra apo zëvendës ministra që ndërhyn në qendrat e votimit? Përshëndetje. Si fillim duhet të them që po është mos e dukshme që këto zgjedhje nuk janë zgjedhje të thjeshta lokale, dhe kanë reflektuar që dhe tensioni që ka nisur që në fakt në brëm në dark, që ndiri në Imar, që në brëm në dark, është reflektuar dukshëm sot për gjatë zgjedhjeve. Duke qenë për gjatë procesit rëndërimit të ne si ekipit e qendresës, në ka rastitur se në fakt të këmë në disa për e figurave të rëndësishme, por ne jemi fokusuar më qënë tek raporti që ka pasur qytetarët dhe komisionerët kundrejt njëri tjetrit dhe të tensionet që janë ngritur për shkak të mos respektimit të procesit zgjedhor. Nëse më dëgjon? Pa tjetër, po ju dëgjoj. E nisa me tensionin që janë ndjerë në fakt që ditën e djeshme, sepse doja ta lidhja dhe me faktin që kemi marrë sinjalizime të shumta, se si autobus të shumë të 10 dhe në 15 kanë ardhur në fakt nga Greqia, ku transporti është ka qenë i siguruar dhe imbuluar nga subjekte politike, dhe këto autobus kanë qenë si pas sinjalizimeve që ne kemi marrë, kanë qenë me botues të cilët kanë marrë pjesë sot në zgjedhja. A keni informacione, Dragana, se cili subjekt politike ka mundësuar këtë transport? Jo, nuk kam informacion se cili subjekt politike ka sponsorizuar këtë transport. Ndaj nuk mund të japim deklaratë specifike për këtë. Por tensionet që, për përmendja që tensionet janë ndjerë që mbrëm dhe janë reflektuar dhe sot, dhe kjo ndjerë shumë edhe nga marrëdhënia që komisionerët kishin me njërë tjetrin, por kishin edhe kundrejt votuesve. Në të njëjtën kohë, tensioni është ndjerë edhe nga votuesit, por është ndjerë edhe nga problematikat që janë ndjerë për shkak të ndryshimit të qendrave të votimit që janë bërë banorëve. Pra janë bërë në kohë rekord apo ishin listuar më herët dhe u ndryshuan? Problemi nisi se që në fillim mungonin listat e votuesve që nuk ishin të afishuara në qendrat e votimit dhe votues të cilët kishin prej vitesh që votonin në të njëjtën zona, u mua më rastisi që të takoja shumë prej këtyre votuesve, ata në një moment u ndjen të shokuar ku kuptuan që në fakt ata nga qendra e Himarës ishin dërguar për të votuar në fshat, gjë që për një pjesë të mirë të tyre, duke qenë se ishin moshë e tretë dhe nga për shkak të problemeve fizike dhe shëndetësore, ata e kishin të pamundur që të shkonin të votonin, duke u tërhequr kështu nga zgjedhjet. E drejt, ka pasur problematika të tjera, Dragana? Po, ka pasur dhe shumë problematika të tjera, në fakt. Një prej tyre që unë ka ishte diçka shokuese për ekipin tonë të qendresës, ishte gjuha greke, cila përdori pothuajse gjithkohës nga një pjesë e komisionerëve. Këtu do të them që edhe në momentin që unë si vëzhguese e akredituar nga KQZ-ja, kërkoja informacion ose kërkoja të kuptoja se çfarë komunikimi po bëj, jo vetëm mes komisionerëve, por edhe me kundrejt votuesve, mua nuk më jepe një përgjigje, më flite në mënyrë shumë arrogante dhe deri ku ishte sjellje goxha agresive. Pra, këta komisionerë në gjuhën greke i flisnin votuesve që shkonin në kutinë e votimit, apo jo? Po. Dhe kjo neve na lë hapësirë të aludojmë që në këto momente i është imponuar votuesve se cili subjekt politik të votojnë, ata mund t'jenë presionuar, apo na lë hapësirë që të vendojmë çdo opsion të mundshëm. Dhe më i patë, personalisht kisha edhe një moment për plasje me një prej komisionerëve, e cila gjodit më ata të më sulmon të tjeshtë sepse kërkova në të drejtën time të kuptoja se çfarë po flitej dhe pasi si vëzhguese nuk përmbusha dot rolin tim, për shkak se gjuha e folur ishte komplet greqisht. Do nuk e kuptoja çfarë po ndodhte. Ndërkohë, Dragana, jashtë qendrave të votimit, a pati prani të personave politik? Keni vënë re? Duke qenë
se unë kam që një pjesë të mirë të kohës e fokusuar brenda në qendër votimi dhe për shkak të tensioneve që ndodhen, nuk kam pasur shumë kohë që të dal jashtë qendrave, ama kolegët më kanë sinjalizuar dhe më kanë njoftuar që në fakt ata kanë pasur kanë pasur rastin që të shihnin edhe persona politik, sepse dukshëm kjo tregon që këto zgjedhje kanë një rëndësi shumë më të madhe se sa pjesë zgjedhje qendrore. Plus edhe edhe prezenca e mediave greke dhe prezenca dhe interesi i madh i mediave greke në atë moment ishte mëse është një indikator tjetër i rëndësishëm që tregon rëndësinë e këtyre. E drejt, por prania e mediave greke ndihmonte në procesin që të ishte më demokratik dhe më i qetë sipas jush apo ndikoi për keq duke i dhënë dikujt më shumë zemër edhe zë? Personalisht, ne si qendret e mbështetim shumë aksesin e medias në procesin zgjedhor, siç është edhe mbështetur edhe nga protokolli i KGZ-s. Ama çfarë ishte e pakëndshme ishte momenti që një gazetar shqiptar kur po përpiqej të raportonte pati moment tensioni dhe kameramani u filmua. Pra ajo që unë dua të them është që sjellja kundrejt medias greke dhe sjellja kundrejt medias shqiptare në momente të ndryshme ishte e ndryshme. Dhe kjo nuk ishte, kjo përveç se nuk ishte as pak e këndshme për të bërë, kjo ndori në panevojën e prezencës së policisë për të administruar të qendra votimi, për shkak se tensionet ishin aq shumë të larta, dhe qytetarët ishin shumë të tensionuar, ishin shumë të agravuar. Dhe ishte e çuditshme se përpos, ok, mund ta kuptosh që komisioni ishte i agravuar sepse kameramani ose gazetari po nxirrte një pjesë të tyre, por nuk e kuptoja sepse qytetarët ishin aq të tensionuar kur shikonin media rrotull dhe në mënyrë absolute kërkonin që media të zhdukeshin ose i shtynin. Kishte edhe një moment që në një moment tensioni unë po përpiqesha të futesha në një nga KQV-t dhe qytetarët nuk më lanë që të aksesoja KQV-n. Ishin absolutisht jo. Pra nuk ishin nevojë për vëzhgim. Keni parë ndërkohë persona që kanë votuar bashkarisht? Po. Sipas në fakt më ka ndodhur shumë raste që kam vënë re që ishte votim familjar. Dhe si pas regullave, supozohet që të ketë një raport që vërteton që personi nuk mund të afryej procesin e votimit i vetëm, ama çfarë ndodhte ishte që i vetmi rregull që ata implementonin ishte për aq kohë sa votuesi është pjesë e kësaj KQV-je, ti mund ta shoqërosh. Pra pa çka lidhjes që ai mund të ketë me votuesin tjetër, ai thjesht e shoqëroi. Dhe as proces verbal, nuk mbaj asnjë lloj procedure për të vërtetuar që në fakt ju ka ndodhur shpesh. Dhe kjo ishte edhe një nga rastet që është raportuar dhe nga një nga kolegët e medias, i cili u sulmua në momentin që po raportonte. E drejtë, ndërkohë pajisja, makineria që bënte identifikimin elektronik, a ishte gjithmonë funksionale? Një pjesë të pos ishte funksionale, por ama një pjesë tjetër krijonte shumë ngadalësi për shkak se ngjecte pajisja dhe kjo bënte që dhe radhët e gjata të votuesve të shtoheshin. Kjo ishte një problem vetë, sepse një pjesë e mirë e votuesve ishin grup moshe të rrethë. Dhe ata, përpos ishte shumë të lodhur, temperaturat e larta, problemet shëndetësore, ata nuk ishin edhe fuqi që të rrinin të vazhdonin të marrin pjesë në procesin zgjedhor. Mendoj që kjo mund të ishte edhe një nga arsyet sepse tensionet u ngritën, por nuk besoj sepse në momentin që unë ju afrova disa prej votuesve që kuptoja që çfarë po ndodh, që pse ndiheni të agravuar, përveç se nuk mund asnjë përgjigje në shqip, forma me cilën më përgjigjen ishte goxha agresive. E drejt, a ka pasur Dragana qytetarë që kanë ardhur dhe kanë pasur një mjet identifikimi të skaduar, si është vepruar me ata? Po. Kjo ka ndodhur në fakt që në momentet e para të votimit, kur erdhën votues dhe kishin ID të skaduara dhe komision ishte momenti i parë që konfliktet brenda komisionit filluan. Sepse komisionerët që përfaqësonin subjekte të ndryshme politike kishin qëndrime të ndryshme kundrejt procedurës që duhet të zgjidhej. Dhe për këto u ngritën si fillim tensionet mes komisionit zgjedhor. Duke qenë se u vendos se do pritet një vendim nga KQZ-ja, asnjë prej personave që kishin kartë identiteti të skaduar nuk u lejuaj që të votonte.
ama diskutimit e komisionerëve dhe përplasjeve të tyre lidhur me këtë temë u vazhdua. Ishte një moment që kishte sinjalizim që në disa prej qendrave të votimit ishte votuar me kartë identiteti të skaduar, ama thjesht ishte mbajtur proces verbal, gjë që nuk ishte lajm i saktë, ishte një lajm i rënë, por nuk e di se pse po përhapej. Dhe kjo bëri që të hapej sërish një konflikt tjetër mes komisionerëve, ku ata po tentonin që të shtynin përpara pranimin e këtyre individëve me karta të skaduara për të votuar. E drejt. Dragana Kurti, kënaqësi ty kisha në këtë transmetim. Faleminderit për informacionet që na përcolli për gjatë punës tuaj vëzhguese me kratë leta sepse misioni vazhdon. Ishim edhe një herë me Dragana Kurti nga Qendresa Qytetare. Por për sa i takon zgjedhjeve në bashkinë